tregam të asha, është gjallë, është dekun. Edhe njerë këthejet edhe këshyur për shpije. Sikur me marë halal. Me ndresha që mësë mja falë gjakun të vorri, nëse edhe djali nuk ma bina aty për me shtim dhe i bashkë. Të djali e kalon vajzën 6 muje 21 ditë. Ma kam ju djalin, edhe më marë në vorrim, edhe me e vërtetuet vërtetin që pas ka vdekë sahi, edhe me mlua. 29 nëntori i vitit 2022 për familjen Shobaj ishte i kapshëm. Kjo pasi tragikisht në një aksident trafiku ka vdekur djali Floridan Shobaj, 30 vjeçar kadet në policinë e Kosovës. Për këtë rast, prokuroria themelore në Pekë ishte ngritur akt akuz ndaj dy personave, Arton Enezir Duraku, babë bir 21 e 55 vjeçar. Sipas akt akuzës, thuhet se 21 vjeçari ka qenë duke vëzitur kamionin pa patentë shofer, pa regjistrim, në gjendje jo të rregullt teknike, si dhe ka të kaluar shpejtësinë të cilën ka qenë e caktuar në atë rrugë. Ndërsa babai Artoni, zotin e zirë, thuhet se ka qenë vetëm pasager. Fillimisht të dyshuarit u dënua së bashku me 15 vite burgem, mirë po Supremja ka vendosur që këtë rast ta kthen në pikën zero, pra në rigjykim. Ne kemi ardhur në shtëpinë e zotit Enver, pra babai të tashmë të ndjerit Floridanit, dhe nga afër do të flasim edhe për detaje të tjera. Floridani si fëmijë ka qenë shumë i sjellshëm, i urtë, jo që është fëmija jemi, po gjithmonë e ka tregu veten në familjen, në shoqërinë, në shkollë dhe ka kashkuar. Kështu që shkollën fillore e kreu këtu në fshat, shkollën e mesme të mjekësisë, drejtimin e farmacisë e kreu në Pejë. Pastaj kaloi edhe shkoi në Prishtinë fakultetin e mjekësisë, dega e fizioterapisë. Ai ka kryer fakultetin e mjekësisë, është fizioterapeut peot i diplomuar. Mirë po, Floridani ishte i pasionuar me dëshirën e ti që gjithë mund bëhet polici Kosovës. Me Floridani ndilën, me të ndilën kemi nejtë në shpi. Në pramje, kemi pati mosafir, kemi nejtë edhe në pramje. Pa dalat natë me shoqin e vetë dhe i në qytetë më ble për vajzën e vetë, se a ditën kur ka vdekë Floridani kalon vajzën 6 muje 21 ditë. Mirë po, kishë dëshirë mja ble ato robet për vitin e ri, po kur erdhën mësafirët, u këthuj me njëherë dhe kemi nejë deri në orën 11. Ka ora 11 e ka marrë bebe në ka, këtë njërë. Edhe me shoqët vetë jenë dalë për deri jashtë. Unë isha ullën aty, po më thëtë a babë natën e mirë. Tha që u shkovire më sflenjë këtu, se zakonisht në salon të merë ka herë gjumi. Të nesër me nxezë, jëmë quë në orën 6:30 këmë quë. Kom këqyr për dritare se a ka shku Floridani për vushtëri. Kur ka dalë Floridani, shifet edhe një video prej e marrën pe i kamerës, që të në rrugë në barka ime, edhe njëherë këthejet edhe këqyr për shpije. Sikur me marrë halal. Shumë interesant, shumë interesant. Ka shku rrugës, ka dalë për Zahaq në Klinë, në drejtim të Skënderajt, sepse në Skënderaj mërë të dhe dy shokë të cilit ishin akademia aty së bashku, ishin jetime edhe ja u hiqë këtë transportin falës shokë. Mirë po, qëllimi ku është njësë për Floridanin nuk ka mujtë më arritë, kështu që në njësha njësë të klinës i ndodha jo ma e keqja, aksident tragik edhe vdesë. Atë me nxezë, une shkova në punë. Po shumë interesant. E kishte pas harru telefonin në shtëpi. Kur hym rena, nuk e kam telefonin. Thash, hajtë se, po e thras laun diçka me një telefon të kolegëve, edhe ma vin telefonin në zyre, se unë e punoj në gjendje civile në Pejë. Gjithë rrugës, prej hymës, derës, e deri në zyre, kur këm shku në heltë, kolegët e mi të gjithë më përshëndetëshin. Edhe më thashin në verë, a ka gjëndë të ju të rej. Unë isha shumë i lumtë në atë mëngjes. Isha happy që shtojnë. Jo, në nuk disha asen, hiqë që ka ndohë. Të gjithë kolegët e kishin kuptu për rastin. Kishin marrë vesh. Jo, dhe më këshushin si qutitëshëm. Disa dhe kishin latë në sy. Edhe i pyrë që ashtë ka keni gripi. Më gjitha në eltë të kolegët. I pashën gatin e dytë ku për në june. Të gjithë kolegët ishin rrallë për mësë. Dikush me latë, dikush nuk ma këthej ke shpinin, asë më këqyshin fare, më këshin për i meje, kur më ka përgjell shefi papa në dalë. Me mikë, së moj kështë kështë zemër, për më më të reguën. Me dore në majtë, ja këmë gjitë për krajtë, ashe, ej, paske hupsat,
Qka kije? Sa jo për gjonë, thash, ama libe numrin e vlaut, Skënderit, po, ani merë atjere, ti thonë, dhe unë me ma pun telefonin, dhe të ma qënë për dikonin. E ka marë numrin, e ka registru. Thash tjere, thash, tha jo, pse, për prej kështu. Tha, diqka, tha, lukët jo kam dhenë, për shkojnë toalet. Për një sik ka kaluar. Jo metun e të e këshyrë, e kom këshyrë në këtë formë, e kom po, si nuk është mirë, më ka orë një farë dridhje. Një farë dridhje eftaftë, më ndakë si po më danë për midis, edhe vesë që që kom pas letrën në dorën këtë formë, e kom krapë qështë. Edhe kom këshyrë dhe i herë, thash, pas ka dek mili. Se na gjithë mund flërdionin e kemi thirë me lpej fillimit. Po vjen një kolege jam, një tha, Enver, tha gjithdeti, tha, unë ka të tretë, po një kolege që punë në zyrë të venit në zashë. Ashtë që kam danë, tha nuk di, tha po të tha ma në verën një herë në telefon. Tha shë jam mësë ma jep, Adelin, edhe kom që duon që shtu mësë ma jep. Tha pëse, tha shumë pas ka dek mili. Vesh kërë në ola që të rak, fati jem, për mësë me marë ta shumë e farë tragjike, më po shu pak e në ko, më tha, që a jetë të thonë kështë, tha mësë ke lujt me që, a di që a jetë të folë ti, ty që shme një tantashëm, më ka thonë, edhe jam nalë, me një herë thash, aman të shëqyrë thash, lujta meç. Edhe po më vinë fjallë, më folë fjallë, budalache. Jam nalë, dhe shama telefonin. E ku marë telefonin, ka njësë më folë që vdeti, tha, se më thratë më miqë, tha, del dojë më shku dhe në shtypë shkru një duga gjenë, thash, jo që vdetë, s'kem punë shtypë shkru një duga gjenë, thash, vishë, milit mi ka ndonë dhe qka. Tregam, thash, a është gjallë, a është dekun. Tha zhevdet, tash një ndjenje kam që mili ka vdek. Tha pa apave dikun, ata dikush, tash jo, as kom pa internet, s'kom shu kur gjonë, nësë që shë kom marru telefoni, as nuk e lëshova kompjuterin, as kur gjonë, pa një fandjenje mërë. Pushoj pak, nisi me vazhdo rrugën, tha miqë, tha pëtë ka dhëzit diqka, një vdekje e ranë, tha ka ndonë familje tane. Tha vdekje më të ranë, tha nuk ka ku më shku. Kur kom marrë në gjysë rrugën, tha është zivdet, dhe gjam, nëse i ki fështirë më më tërgu që ka vdek mili, tha është po të ljus, vesh të gjatë e dorën edhe shtënga. Nësë ma thuj me sa. Kur ku marrë që tu ku u nalë t'ju, të që të shqitarët, tha është falë zivdet, më ka këshyre dhe herë më ka prejkën dorë. Edhe për njësi më ka prejkën dorë, i ka qitë ti durë që shtu dhe ka lëshuti. Ka bo me hinë në meqë, me lëshu rrugën, në nea këmë kapë. Dhe është gjithdet, au habita, që a ki më rëburë. Pushoj i herë, tash, unë, djali e mishë, mu duf ka tina mi dhonë pak. Për me qëtësua, i herëdha, dyrë qelën, hinë në barë, kur vi, shoqja nana e milit, flërdionit, që tu jashtë i shkonë. Vëqa jo vetën. Dull me jashtë, pa më thotë, havel që ka herëdha, tash, ku marru telefonin, herëdha me marë. Telefonin. Tha është ganimeta për vjehin mrena, tha është qitë në kaj kafe. Tha pu mërvel, tha pëse svi, tha është hajde. U dathën hin mrena. Kur i vjarë që tu, u konë qaj ka u që konë këton, kënë këtë tjetër non, nuk kisha ma zemër, as kisha fuqi, për më ullë edhe mi tregu qetë ganimetit si djali në ka vdek. Që në të isha vetë më eksplodu në gjëksë. Gjithë qka ishë energjike. Kur i miqë të mrena, unë e përpara ganimetit, veç ja ku më kam të orën, thash ganimet. Ajo thash shumë velë, që a kumë krej kështu. Në shushë e bono një farë të rije ki palidhje. Thash ganimet, thash bono e fort. Tha mësë ma thuj, thash mili u dek. Që ka që këmë pas? Nese të nëshirë, u shfillu të ramë. Tragedi familjare këtu. Më deshtë të qësh me qëtësu, s'kisha qësh, e këm ka apë dhe jem shtranë qësh të në ka oqë, edhe ato mi veti i këm qitë, gjevdet, e shtë nga isha me gjithë forcë, gjevdet i ka kalun kuzhina tonë, e ka marrë dhe shërbet, do ujë që apë dionë, ne e ka prunë, ama si kur më pakon njerëzit e në shefën, mas mureve ose dhomë atjera, që ashtu kanë mlu njerëzit i normë. Sa ma shumë që hishin, asë ma shumë ma vërtet, është në të vërtetën. Erdhen policia. Dole jashtë, kur dole jashtë, zëdhenë si policisë, Fadil Gashi erdhë.
Tha e në verta, zotit lash, në ashtë ta më së mërzit, edhe mu më ka vdek djali që shtu, komunikacion, tha është vetë aksident. Në shumë interesant, edhe sa që ditë na, qysh ka mujtë më rjedhë kje prej policisë, më thonë vetë aksident, kur vetura e Flerdionit nuk ka pas asë një objekt kur më shku policia për para. Asë nuk ka pas lis, asë nuk ka pas gur, asë shkemb, asë kërës që u metë aty. Shku me në Prishtin, me pa atje në mërgë, tu shku rrugës, pe i pramis, po më thë dhëndrit, tha mek, tha i pas ka ratha një kamion. Që është, tha po i ka ratha një kamion, tha dhe ka ikë. U këthy me pash, e pash ku fomen, isha me nantina e me pletkeme. Pe i prami më thret komandanti policisë të linës, Ragibi Tyqi, dhe më thët e në vertët, një kamion i ka ra, tha jemi në kërkim të kamionit, tha i kom qitë, tha policë, tha gjithë ka rrugës, tha dhejre në qabër. Tha që ka lypin dhejnë qabër. Tha për nëse ka i kamioni për sërvinë atana, tha s'moj e nëzajmë, tha shle, tha shë Ragib, më se lypë një ma heqë. Ja pas ka shkru zoti që shtonë dhe le. Pe i prami si isha në barë prapë, komandanti policisë Ragibi më thret. Tha e në verë, tha që e ki punë me sabrë, tha shë për mirë. Tha e në verë, tha e kemi në zonë, tha shkaktarin e aksidentit. Tha, pua, kushën është taj, tha është i buroje, tha shani a bënë me ditë, em një kushën, tha po një farar të nduraku, tha i ka një 21 vjeqë. Kur po vjen një djali mi së tempo në regjistrim civil të lejet e njëftimit. Tha më thiri, tha një i trasenikët, po më kalëzë për emën, tha baba i tina, tha në ziri, tha ka që fjallë, a na pranon një nesra në vërrim, se edhe na kemi dhim që shkini jo, djali u konë vetun, djali i ri o frigu, e kam shef rastin edhe pe neve, s'kem di gjën kur një familja, edhe thash për i pranoj, po bona burë fatkesi djali te, po ja fali gjakun të vorri. Edhe mendojsha që mësë mja falë gjakun të vorri, nëse edhe djali nuk ma bina të përmeshtin dhe i bashkë. Po i flasë fjallë të halitit, tha këtu, tha kishtë diqka tha ma keqë. Qëshim konë këtë pozitullën, plëtë shatori njerës, e konë këshyru këtë pozitë, që e kota është ma keqë, që sa vëdekje e djali temë. Tha ma e keqëja tha është se, ky tha, djali tha i shkonë bashkë me babën në kamionë, me nova. A thumë rëzatë, a pas ka kësi njerëzve, që një natë ma përpara, më rejnë, më shtrojnë, edhe dojnë me shfridzu situatën të menu që në ziri nuk zhbëllohet, ma ka my djalin, edhe më marrë në vërrem, edhe me e vërtetuet vërtetin që pas ka vdek sahi, edhe me mluhe. Thash nëse, ne për i pranojmë vërrem, thash vjen gjenazja, se gjenazja s'ke arë dheja ditë, petë hanës dhejtë mërkurën, thash vjen lamë, dalin laznit, dalin djemë, e gjallarve e shojnë ashtu. Po ndodhë thash edhe na i shak, edhe pe i dhimjes, pe i mërzis, me një shafsiger, me një thik, ma mytë mu një në vërrim, prej aty në 60 dhe që më thanë vinë 60, thash, ku për jesone? Thash, sa gjatë që thash, unë i kam atëherë, përgjë.